Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka ripërsëritur mbështetjen për homologun e tij sirian, Ahmed al-Shara, duke deklaruar se Ankaraja kundërshton çdo përpjekje për ndarjen e Sirisë dhe konsideron rindërtimin e vendit të shkatëruar nga lufta si një zhvillim të dobishëm për Turqinë. Deklarata e tij u bë gjatë fluturimit të kthimit nga vizita në Republikën Turke të Shqipërës Veriore, raporton Anadolu Agency. Në një kohë kur edhe aktorë të papritur po bashkohen në Siri, është thelbësor të shpjegohet botës se Izraeli po pengon përpjekjet për të rivendosur stabilitetin, u shpreh Erdogan para gazetarëve. Ankaraja ka shprehur mbështetje për sistemin kalimtar në Siri, të udhëhequr nga presidenti Ahmed al-Shara, i cili mori pushtetin pas rrëzimit të regjimit të Bashar al-Saidit në dhjetor 2024, lidhur me situatën në qytetin Suajda të Sirisë, ku së fundmi pa dhe një përleshje mes fisëve beduine dhe pakisës druze, si dhe një ndërhyrje izraelite. Erdogan vlerësoi qëndrimin e homologut sirian si të vendosur dhe pa shenja kompromisi deri më tani.